Shoqata e shpendërritësve shqiptar dhe disa kompani të dëmtuara nga gripi i shpendëve janë bërë bashkë këtë të njëjtë për të kërkuar dëmshpërblim nga ana e qeverisë për dëmin e shkaktuar si pasojë ngordhjes masive të rreth 1 milion pulave nga influenca aviare. Sipas kreut të shoqatës, Edmond Mara, megjithëse disa nga kompanitë ndoqën protokollin veterinar për azgjësimin e këtyre shpendëve të ngordhur dhe eliminimin e atyre të paprekur, strukturat shtetërore nuk kanë bërë asnjëherë përpara për të zbatuar vendimin ku përcaktohet ky dëmshpërblim. Jemi këtu për të shprehur atë protestën dhe indignatën tonë për ato miliona investime që janë bërë në sektorin e shpendërritjes. Janë mbi 200 milion euro të bërë nga gjithë këta që prodhojnë vezët dhe ajo shoqata që unë përvesoj që janë të për prodhimin e mishit, që në një popullsi 2 milion që jemi ne, i thonë rreth 200 euro për frymë që hynë direkt në të ardhurat kombëtare. Kjo është pasuri kombëtare sepse është prodhim. Është prodhim për prodhim vendas. Sepse ne importojmë rreth 60% të ushqimeve në Shqipëri. Prandaj, duhen mbrojtur, duhen zbatuar ligjet, duhen zbatuar të gjitha rregullat, ashtu siç vepron Bashkimi Evropian, ashtu siç veprojnë të gjitha shtetet e tjera, si Amerika dhe të tjerë. Unë kërkoj që të merret në konsiderat nga shteti, të bëjnë kompensime si kudo dhe në vendet e tjera, sepse siç këta e kishim dhe e kaluan, ne mund të ndodhi. Neve sot, për shembull, jemi shumë më të rrezikuar se ç'ishim përpara. Sepse ne na vinë nga hyn nga Greqia, nga vende të tjera, këtu hyn shpend të gjallë dhe shteti i lejon, në një kohë që është pandemia, shteti i lejon pa marr as edhe një lloj mase. Ne nuk kemi as mundësi kontrolli, siç ndodhi pandemia, që njerëzit që bënin bësh PCR-ja hyn del kështu. Ne nuk kemi asnjë gjë në kufi. Edhe përfaqësuesit e dy kompanive të dëmtuara ngritën shqetësimin për rimëkëmbjen e aktiviteteve të tyre. Aktualisht, këto kompani janë në remont dhe deri tani nuk ka asnjë përgjigje zyrtare për kompensimin e dëmit të shkaktuar.